fizikisht në base jo, por në shëndetin mendor duhet keni diskutime shumë më të tjera. Sepse nëse do shikojmë një jetë gjatësi të një jete dhe të marrim në analizë një femër dhe një mashkull, shpeshherë meshkujt gabojnë, femrat nuk gabojnë. Dhe unë këtu e kam një mendim shumë personal dhe mendoj që meshkujt janë aq të dobët sa mashkulli është gjithmonë i pari që gabon. Si në familje, si në raport shoqëror, si më thon, është i pari që dorëzohet, ndërsa një femër nuk dorëzohet. Po, të besoj, për ta kuptuar pak çfarë ndodh në Shqipëri. Patjetër, mund të shtoja diçka tjetër.